أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلن دريمت ذل دريمت إتاكوين الله عز وجل صلوات السلامة بيغمير صلى الله عليه وسلم تندرور لزر تندرور موضر يمنا لجرات إرادس tek sikli i ligjërata dhe besimi i muslimanit. Nëse kujtohet në ligjëratën apo ligjëratët e fundit tek këtë cikël kemi folur rreth besimit në xhehenem, se xhehenemi ekziston, edhe kemi folur për disa gjëra kryesore në të cilat duhet të besoj besimtari musliman. E normalisht e kundërta e xhehenemit është xheneti Allahut Azza wa Jall, të cilin Zoti Gjellewala e ka krijuar në mënyrë që t'i shpërblej vepër të mirët, dhe ky gjenet është krijesë prej krijesave të Allahut Azza wa Jall, ekziston, ka ekzistuar dhe do të ekzistojë përgjithmonë. Dhe aty Allahu Azza wa Jall ka për t'i futur të devotshmit, ata të cilët e kanë dëgjuar udhrin e Allahut dhe pejgamberit alayhi salatu wassalam. Gjeneti është vend ku lakmojnë imanlit, nëzitojnë vepër mirët që ta fitojnë këtë çmim madhështor të Allahut Azza wa Jall, nga se ai cili hynte do të jetë i lumtur, ai cili hynte do të jetë përgjithmonë me lejnë Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe normalisht në xhenet ka vetëm buzëqeshje, nuk ka lot. Ata të cilët kanë derdhur shumë lot këtë dunjë, në xhenet nuk do të jenë për atyre që do derdhen lot, por aty do të ketë gëzim, nuk do të ketë hidhrim, do të ketë bashk bisedim të ngrohtë dhe nuk do të ketë mosmarrveshje, do të ketë ngrohtësi e jo ftoftësi, do të ketë afërsi dhe jo largësi. Dhe xheneti Allahut Azza wa Jall është vendi paqes, vendi shpëtimit nga çdo e keqe, është vendi përjetësisë, sepse ai i cili hyn te nuk vdes kurrë, ai i cili hyn te mbetet i ri dhe nuk plakët asnjëherë, nuk lodhët asnjëherë, është vendi ku strehohen besimtarët dhe imanlit nga telashet dhe sprovat. Për të arsye Allahu Azza wa Jall i ka përgatitur këto xhenete për vepërmirët. Zoti Xhellahu Ala thot në surën Al-Qamar ajeti 54-55 pa fundi kësaj sure: innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maqadi sidqin inda malikin muqtadir. Me të vërtet të devotshmit janë në xhenetin e Allahut Azza wa Jall, pra kur jedhin lumej, fi maqadi sidqin inda malikin muqtadir, pra në një vend, në një vend të vërtet në xhenet të sulduesi po të plot fuqishëm Allahu Azza wa Jall. Pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thënë në hadithin që e shënon Buhariu dhe Muslimi në sahihun e tyre, se Allahu Azza wa Jall ka thënë: unë kam përgatitur për robrit e mi të drejt e të përkushtuar ndaj meje gjëra që syri si ka parë asnjëherë, gjëra që veshi nuk ka dëgjuar për to, dhe gjëra që nuk i ka shkuar në mendje njeriu ndonjëherë se ka kaq gjëra të bukura. Dhe një gjë e tillë është apo vërtetohet në fjalën e Allahut Azza wa Jall në surën Sejdë ajeti 17, ku Allahu Azza wa Jall thotë: fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun. Pra thot Allahu Azza wa Jall, askush nuk e di se çfar gëzimesh ka fshirë Allahu Azza wa Jall për vepërmirët në botën tjetër. Dhe krejt këto gjëra që i ka përgatitur këto bukuri Allahu Azza wa Jall për ta është si shpërblim për punët e tyre të mira që i kanë bërë në këtë dunjë. Ai i cili futet në xhenetin e Allahut Azza wa Jall e harron dunjën, harron gjithçka çka kanë të. Pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thënë: ditën e kiametit do ta sjellim njeriu që ka jetuar më së miri në dunjë, por e ka merituar zjarmin e xhehenemit për shkak veprat e tij të këqija. Do ta fusim në xhehenem, thot Allahu Azza wa Jall, një herë pasaj do t'i thotë: o biri i Ademit, a ke parë ndonjëherë të mira? A ke përjetuar ndonjëherë të mirë? Ai do të përgjigjet: pasha Allahu një, o Zoti jam. Pasaj Allahu thotë do ta sjellim njeriu që ka jetuar më së keqi
dhe me shumë sprova në këtë dunjo. Mirë po, përshka kësa për durimit dhe punë dhe të mira ka merituar gjenetin Allahu të zogjel. Thëtë Allahu të dafusim njerë një gjenet dhe pasaj të të thomë, o bira demit, a ke parë ndo njëherë të këqia, a ke pasë ndo njëherë sprova, a ke përjetuar ndo njëherë fatkeci. A i do të përgjitë përsha Allahun o Zotë, asë njerë nuk kam parë dhe nuk kam përjetuar të këqia. Hadithin e shonë në ma muslimin e sahihun e ti. Pra përshkak mukurive të gjenetit i haron sprova që i ka pasë ndo njo, përshkak të merëve të ditës e gjykimit dhe gjehnemit i haron edhe të mire që i ka përjetu pra në dunjo. Shumë të pejgamberit dhe alejhi selam përmalloheshin për xhenetin dhe mendonin çdo herë se si do të ishte gjendja e tyre pasi të futeshin në xhenet. Një burr erdhi dhe e pyeti pejgamberin alejhi selam në hadithin që shënon Imam Tirmidhiu në sunenën e tij dhe hadithi është i mirë. Erdhi një njeri dhe e pyeti pejgamberin alejhi selam, ja Rasulullah, a ka kuaj në xhenet? I dërguar Allahu tha, nëse Allahu të shtyjë në xhenet të fut, ti do të dëshirosh të cilët një hamshor i bën nga rubini që të do filtroj ku do që ti do të që ti do dhe kjo do të ndodhë. Një tjetër e pyeti, ja Rasulullah, a ka deve në xhenet? Pra i pari kishte dëshirë për kuaj dhe ja dha përgjigjen pejgamberit që pra do të ketë kuaj të cilët do të filtrojnë dhe ti do të shkosh me ta ku do që dëshiron ti. Tjetër e pyeti, ja Rasulullah, a ka deve në xhenet? Tha pejgamberi, nëse Allahu të fut në xhenet, do të kesh çfarë do që të dëshiron loçka dhe shpirti jot dhe çfarë do që ki qef më u kënaq syri jot. Erdhi një bedyn te pejgamberi alayhi salatu wasalam, nitin hadith e transmeton Imam Tirmidhiu dhe e pyeti dhe i tha, ja Rasulullah, vërtet unë i dua shumë kuajt, a do të ketë kuaj në xhenet? Tha pejgamberi selam, nëse hyn në xhenet do të sillet një kali me dy krah i bërë nga rubini dhe ti do të bartesh mbi të, do të bartesh mbi të dhe do të flutroj me ty ai kuaj pra kudo që ti do dëshiron të shkosh me të në xhenetin e Allahut azza wa jall. Dhe normalisht që sa më shumë që përmallohet shpirti i besimtarit për xhenet, aq më shumë njeriu përpjeket dhe i kushton rëndësi dhe më vëmendje të veçantë ta fitojë këtë kënaqësi. Allahu azza wa jall ka përshuar xhenetin e zbukuroi atë për robërit e tij. Iftoj ata për të hyrë dhe nxitje për të fituar xhenetin e tij subhanahu wa taala. Andaj njeriu aq më shumë që e kupton se çka ka përgatitur Allahu këtë xhenet, se kush është ky xhenet dhe çka ka këto, aq më shumë pra përpjeket që të futet në këtë xhenet dhe ta fitojë këtë çmim. Për shkak se kur e din se çka ka këto, ai është ngjënia pastaj me sakrifikuar çdo gjë në këtë dunjë, për shkak se këtë dunjë është e shkurtë. Një ditë pejgamberi alayhi salatu wasalam i tha shokëve të vet, a nuk ka ndonjësh për juve që interesohet, punon dhe i përvjel krahët për xhenetin e Allahut azza wa jall, sepse si xheneti o ju shokët e mi nuk ka asgjë. Pasha Allahun e çabës, o shokët e mi, xheneti është dritë e cila rrezaton borzilok bim, rejhane që lëkundet, pallat i ndërtuar, lumë që rrjedh, fryte pemësh të shumta e të pjekura, gra të bukura, rroba të shumta në vendin e përhershëm dhe begati dhe bukuri të fytyrës, në shtëpitë e larta komode dhe të bukura. Thanoj dërguar Allahut, ne jemi që i përvjelim krahët dhe do të punojmë dhe do të interesohemi seriozisht për këtë xhenet Allahut azza wa jall. Atëherë tha pejgamberi sa më thuani, insha Allah, nëse do Allahu, pastaj përmendi pra luftën në rrugën e Allahut azza wa jall si prej shkaqeve që fusin si njerëzit hynë të në xhenet, pra për shkak kësaj vepre të madhe, dhe i nxiti shokët e tij sallallahu alaihi wasallam që të luftojnë rrugën e Allahut azza wa jall. Hadithin e shon Imam Ibn Hibani në Sahihun e tij dhe hadithi është i mirë, hasan. Gjithashtu pejgamberi alaihi salatu wasallam na sqaroi se Allahu azza wa jall e ka përgatitur xhenetin, e ka krijuar dhe e ka zbukuruar për robërit e tij të mirë dhe të sinqert. Thot pejgamberi alaihi salatu wasallam në një hadith se Allahu azza wa jall ka thënë, hadithe shënon Buhariu dhe Muslimi, un kam përgatitur për robrit e mi të drejtë të përkushtuar, të përkushtuar gjëra që syri pra nuk i ka parë, veshës ka xhuxhuar për to dhe nuk i ka shkuar mendja askujt për njerëzve. Dhe normal e lexoj ajetin që e lexuam më herët, fala ta'lamu nafsu ma ukhfi lahum min qurrati ayun jazaan bima kanu ya'malun, dhe askush nuk di se çfarë gëzimesh ka fshirë Allahu azza wa jall për ata në botën tjetër, si ç'problem për punët e mira që kanë bërë. Andaj Allahu azza wa jall pra ne ka sqaruar që ne të përgatitemi për këtë xhenet dhe ne ka treguar për bukuritë e këtij xheneti.
Transmeton Zahri ibn Sa'd radiallahu anhu, i cili thot, kam qenë prezent me pejgamberin alayhi salatu wasalam në një mëjlis, në të cilën i dërguar Allahu e përshkruajti xhenetin. Derisa thot pejgamberi selam mbaroi në përshkrimin e xhenetit, pastaj pejgamberi selam në fund të fjalimit të tij tha, në të ka gjëra të tilla që syri si ka parë kur asnjëherë, që veshi s'ka dëgjuar për to dhe nuk i ka shkuar askujt prej njerëzve, prej krijesave më njerëz se ka kaq gjëra të bukura. Pastaj lexoi pejgamberi selam ajetin kuranor, sepse Allahu azza wa jalla ka përgatitur këto gjëra, tha tatajafa junubuhum alal madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun. Tha Allahu azza wa jalla, krejt këto të bukura i kanë përgatitur për shkak se ata në dunja janë ngritur nga shtrati duke lutur Zotin e tyre me frikë dhe shpresë, dhe kanë dhënë nga ajo që ne i kemi dhënë pasuri për rrugën e Allahut azza wa jall. Andaj askush nuk din se çfarë gëzimesh ka përgatitur për ta në botën tjetër, në xhenet, si shpërblim për punët e mira që i kanë bërë sa kanë qenë në dunjë. Gjithashtu pejgamberi alayhi salatu wassalam na ka treguar në një hadith tjetër që gjëja më e vogël në xhenet është më e vlefshme se krejt dunjaja dhe çka ka në tonë. Hadithin e shënon Imam Ahmedin e Musnedin e tij. Dhe hadithi është i vërtetë, thotë pejgamberi alayhis salam, sikur një mirësi e vogël për atyre që janë në xhenet të ishte në dunjë, aq sa duket, thoni i njerëzit, prej saj të zbukuroheshin skajet e qejve dhe të tokës. Sikur një burr prej banorëve të xhenetit të zgjatej dhe sulit e tij të dukeshin drita e diellit të fshihej, ashtu siç e fshihet diellin drita e yjeve. Siç e fshihet dielli dritën e yjeve, pra edhe pse ka shumë yje kur është dielli, pra është duket ndriçimi i tyre dhe drita e tyre. Andaj kështu është bukuritë e dunjë e botës tjetër. Allahu azza wa jalla ka garantuar besimtarëve shpëtim nga zjarmi i xhenemit dhe hyrje në xhenet. Dhe Zoti xhelalu ala e përgatit xhenetin dhe e zbukuron për robët e vet subhanahu wa taala, siç ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam në hadithin që e transmeton Imam Tabarani në Mu'jam al-Kabir, hadithi është i mirë hasan. Thot pejgamberi selam, Allahu azza wa jalla ka krijuar xhenetin e Adnit me dorën e tij. Frutët e xhenetit i shkundi me dorën e tij dhe me dorën e tij i çau lumejt e xhenetit. Më pas e vështroi dhe i tha, "Fol," dhe ai tha, "Me të vërtetë janë të shpëtuar besimtarët, o Zot." Pastaj Allahu azza wa jalla vazhdon të thotë, "Pasha krenarinë dhe madhrinë time, asnjë dorë shtrënguar nuk mund të bëjnë fshinjësi me ty." Pra çdo koprac i cili e ka ndalë dorën dhe nuk ka dhënë rrugën Allahut subhanahu wa taala. Gjithashtu thot pejgamberi alayhis salam në hadith të vërtetë, vendi që zë një kop, një copë kam xhikut tuaj në xhenet, është më i mirë se sa dunjaja dhe sa herë ajo, se sa ajo bashk. Një copë vogël e harkut tuaj në xhenet është më e mirë se dunjaja dhe gjithçka ka në tonë. Dhe një bezylik i gruas, pra në xhenet është më i mirë se sa dunjaja dhe çka ka në provë. Andaj një pëlhur e gruas që mbulohet me të gruaja në këtë dunja është, pra, në xhenet më me vlerë se dunjaja dhe çka ka ndonjë që ndoshta ajo pulhur që mbulohet gruaja, domthonë mund të kushtojë në dunja me 5 euro, mirë po në xhenet ajo kushton, pra, sa krejt dunjaja dhe gjithçka në konto. Andaj këto gjëra në xhenet çka janë të vlefshme dhe të gëbishme. Hadithin e shënon Imam Ahmedin e Musnedin e tij, dhe hadithi është i vërtetë. Ibn Abbasi radhiyallahu an thotë, nuk ka në dunja prej gjërave që gjenden në xhenet përveç emrave, që do thotë që në xhenet, pra, ka gjëra të ngjashme në dunjë, qoftë pemë, perime, edhe kështu me radhë, mirë po ato janë të ngjashme vetëm në emra, kurse në shije dallojnë si nata me ditë me njëra tjera. Pra në xhenet ka begati të shumta, qoftë në aspektin e frutave, qoftë edhe në aspektet e tjera. Pra janë ndoshta ndukje edhe në emra të njëjtë, si fiqi, rrushi, kështu me radhë, por më të shishëm në shije dhe hanë më lehtë dhe më mirë. Andaj, besimtari kur i dëgjon këto gjëra, i përvjel krahët, punon dhe mundohet maksimum që me fitu xhenetin e Allahut azza wa xhel. Andaj, kur i dëgjon këto bukuri të xhenetit, besimtari musliman mundohet që me punu maksimalisht që me fitu xhenetin e Allahut subhanahu wa taala. Normalisht që për të shkuar në xhenet duhet patjetër që me ecë sipas disa rregullave, me ndjek rrugë të cilat e shpije njeriu në xhenet. Pejgamberi alayhi salatu wasalam në hadithin që e transmeton muslimin e sahihun e tij thotë,
Gjeneti është i fshehur dhe i mbuluar me pakënaqësi, kurse xhenemi është i rrethuar dhe i mbuluar me epshe. Për këtë arsye, kur Allahu Azza wa Jalla ia mësoi me pa xhenetin dhe xhenemin pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, e pa i dërgoi Allahu se xhenemi është i rrethuar me epshe dhe me sprova, me epshe dhe me, domethënë, me kënaqësi. Kush e pa xhenetin, i rrethuai me fatkeqësi dhe me sprova. Pejgamberi sa më friksua dhe tha që do të hyjë në xhenet vetëm ai që e ka mëshiruar Allahu Azza wa Jalla, nga se xhenemi që ka i rrethuar me gjëra të cilat i kanë marak dhe i duhen të gjithë njerëzit. Dhe normalisht muslimani jep përparësi çdo gjëje që e don Zoti vet. Mundohet që me ecë sipas asaj që ka porosit Allahu Azza wa Jalla. Dhe për punëve kryesore që e çon njeriu në xhenet është normalisht përfundimi i jetës me la ilaha illa Allah. Për arsye ka thënë pejgamberi selam, ai cili e përfundon jetën e tij me la ilaha illa Allah ka për të hyrë në xhenet. Pra, është imani, besimi ai cili të çon ty në xhenetin Allahut Azza wa Jall dhe ta garanton shpëtimin nga zjarmi i xhenemit, por që ky iman, besim duhet patjetër të jetësohet gjatë jetës së kësaj bote dhe jo vetëm të thuhet fjalë e pastaj mos ti përvjel krahët njeriu dhe të bëj punë të mira. Për arsye prej gjërave që e fusin njeriu në xhenet radhës është lufta në rrugën e Allahut Azza wa Jall. Pra, ka thënë pe Allahu Azza wa Jall në Kur'an, kutiba alaykumul qital wa kurhu lakum. Ju është bërë obligim juve lufta në rrugën e Allahut Azza wa Jall për ta mbrojtur fenë Allahu subhanahu wa taala dhe ju e urrëni një gjë të tillë, nuk e doni. Asan të kërru shëjën wa khairu lakum, wa asan të hibbu shëjën wa huwa sharru lakum, Allahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Dhe ka mundësi ju një gjë e urrëni që ta veproni, por ajo është hajër për ju. Ka mundësi një gjë e doni ta veproni, por ajo është sharr për ju. Allahu Azza wa Jalla ju e di se cila është mirë për ju dhe cila nuk është mirë, ndërsa ju nuk e dini. Allahu Azza wa Jalla ka premtuar pra atyre që e lojnë pasurinë, e lojnë familjen, vatanin, tokën vetëm për të luftuar rrugën e Zotit, për ta mbrojtur fenë Allahut Azza wa Jalla, për ta ngritur fjalën e Zotit Xhelle Uala. Ashtu siç ka transmetuar Imam Muslimi në Sahihun e tij se pejgamberi ka thënë, Allahu ja ka garantuar atij që del rrugën e tij vetëm për hir të Allahut Azza wa Jalla dhe besimit tek Allahu dhe dërguar i tij se do ta fusë në xhenetin e tij. Ose kur ta kthejnë në shtëpi nga e cila e ka nxjerr, do ta kthejnë me shpërblim apo me plaçka lufte. Për shkak të dorën e të cilët gjendet jeta e Muhamedit dhe shpirti i pejgamberit selam, plaga që fiton besimtarë në rrugën e Allahut, ditën e gjykimit do të jetë sikurse ditën kur është plagosur pra në betejë. Do të ketë ngjyrë gjaku dhe erë misku, për shkak të dorën e të cilët është shpirti i pejgamberit alayhis salam, po të mos uja vështërtoja muslimanëve, nuk do të ndalja pas ndonjë ekspedite e cila lufton rrugën e Allahut asnjëherë. Mirë, po nuk kam me çka ti bart ata, pra me çka ti përballoj, as ata nuk kanë mundësi ta gjejnë një gjë të tillë, ndërsa atyra u vjen rënd të mbesin prapa meje. Pashat në dorën atë cilën shpirti pejgamberit selam do të dëshiroja që lufta në rrugën e Allahut, të luftoja në rrugën e Allahut, të luftoja në rrugën e Allahut Azza wa Jall dhe të vritesha, të bija dëshmor, pastaj sërish të luftoja, sërish të vrisha, të vritesha, e sërish të luftoja, e sërish të vritesha, për shkak vlerës së madhe që e ka kjo punë në fenë Allahut Azza wa Jall dhe që është prej punëve më madhështore dhe që është prej punëve që e fusin besimtarin në xhenetin e Allahut subhanahu wa taala. Durimi ndaj fatkeqësive dhe sprovave dhe kënaqësive së saktimit të Allahut Azza wa Jall është prej shkaqeve që e fusin njeriu në xhenetin e Allahut Azza wa Jall dhe Allahu Azza wa Jall prej mëshirës së tij dhe prej dashurisë që e ka ndaj robërve të tij, ai e sprovon që ti pastron ata nga mëkatet, tu afërsoj atyre besimin. Andaj sprova është prej rrugëve, prej shkaqeve që e fusin besimtarin në xhenet. Për ta thënë Allahu Azza wa Jall tha: Am hasibtum an tadkhulul janna wa lamma ya'lami Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin? A menduat vallë që do të hyni në xhenetin e Allahut Azza wa Jall pa bërë Allahu Azza wa Jall dallimin e juve prej ju, se kush janë ata që pra luftojnë rrugën e Zotit, mundohen rrugën e Zotit Azza wa Jall dhe treguan durimtar dhe i bëjnë ball dhe sabër sfideve dhe sprovave të jetës, po edhe gjatë luftës. Pejgamberi alayhi sallatu wasallam në hadithin që e kanë nxjerr Imam Hakimin e Mustadrekun e tij, hadithi është i vërtet, thot pejgamberi selam, vazhdon besimtari ose besimtarja të sprovohet me bela fatkeqësinë në trupin ose pasurinë e tij derisa takoj Allahun Azza wa Jall duke mos pasur asnjë gjuna. Andaj ai i cili
bon sabër ndaj fatkesive, smundjeve dhe vdekje të afërmëve, për të me lejnë Allahu të zogjel, pra është gjeneti Allahu subhanahu wa ta'ala. Pre gjereve që e fusi besimtarë në gjenet është me urdhru për të mirë dhe me ndalu për punë të këshia. Dhe kjo është një ibadet për ibadeteve madhështore në këtë islam, ibadet i cili po thua se është tretur dhe është haruar në mesin e muslimanve, dhe normalisht nuk është ibadet i letë dhe është i vështirë, ka sprova dhe peripeti. Mirë po, Lukman Hakimi e ka porosit gjëllën e vetë, si që kam porosit pra pejgambert djemë të vetë, si që kam porosit hoxhëllarët në nxënësit e tyre, një ashtu e ka porosit edhe Lukman Hakimi djallën e vetë, ku Allahu Azza wa Jalla cekit porosin e surën Lukman, ajde 17 thotë, ja bunejje, aqimi salate, wa amur bil ma'rufi, wa nha anil munkar, wa sbir ala ma sabak, inna dhalika min azmil umur. Thot o djali jem, o bini jem, fale namazin, krye namazin, urdhro për të mirë dhe ndalon nga keqja, dhe të regohu i durushum për çfarëdo që të godet gjatë urdhërimit dhe për të mirë dhe nga keqja. Më të vërtet kjo është punë e madhe dhe thelbi patundurit të gjitha punëve të mira. Dhe normalisht ka edhe gjëra të tjera të cilat e fusin njeriu në xhenet, nga se nuk është qëllimi i legjëratës enkas të flasim për shkaqe që e fusin njeriu në xhenet, për të do të flasim legjëratat e arshme, domethënë jashtë ciklit, cikli i besimit i besimtarit, por disa gjëra kryesore. Andaj ka edhe obligime të tjera të cilat e ndihmojnë njeriu që të futet në xhenet, namazi, agjërimi, haxhi, edhe gjërat e tjera. Për këtë syje, namazi është gjëra më e rëndë për njerëzit e dobët, siç ka thënë Allahu Azza wa Jalla, "Wa inna laka wasta'inu bis-sabri was-salat, wa inna laka bi-ratun illa 'ala al-khashi'in." Pra, kërkoni ndihmë në Allahun Azza wa Jalla, tek Allahu Azza wa Jalla, me namaz dhe me durim, dhe normalisht kjo është e vështirë për ata të cilët janë labil, dhe është e lehtë për ata të devotshmit të cilët i nështronë ligjeve të Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe normalisht zekate është i rënd për kopratësit, haqë është i rënd për dembelet, dhe në njëriu së ma shumë të përbaloj i badetin, duke qenë pra i sukses shumë në kryurin e ti, së bërli në kryurin e ti, ashtë më shumë të tjetë afrë Allahu të zaujel dhe shpëblimet të Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu azhullet thëtë në surën të uba, jeti 72, vada Allahu lëdhina amenu minkum amen salihat, وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها. الله عز وجل pra i ka premtuar besimtarve dhe besimtarëve pra kopshtet e xhenetit, jannat tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha, ne të cilat kopshte rrjedhin lumej dhe ata do të jenë përgjithmonë në xhenet, wa masakin tayyibatan fi jannati adn wa ridwanun min Allahi akbar dhalika huwa al-fawz al-azim. Dhe Allahu Azza wa Jalla përpasi ka përgatitur pra pallatën e xhenetit e Adnit, Allahu subhanahu wa taala u ka përgatitur atyre dhe kënaqësinë e tij xhella wa ala. Dhe kënaqësia e Allahut Azza wa Jalla është shpërblimi më i madh i Allahut Azza wa Jalla. Dhe kjo për besimtarët është fitoria më e madhe që kanë mundësi me arrit pra botën tjetër. Andaj lutemi Allahun Azza wa Jalla që Allahu na mësoj të veprojmë të gjitha rrugët të cilat shpihen në xhenetin e Allahut Azza wa Jalla, dhe të largohemi nga rrugët e cilat na largojnë nga xheneti ose na provojnë nga shihimi i mirësive të xhenetit të Allahut subhanahu wa taala. Zotë i mëshirë, alhamdulillahi rabbil alamin.